8 përfitimet shëndetësore nga gështenjat. Temperaturat kanë rënë dhe rrugët e sheshëve tona janë të mbushura me shitës lokal që na sjellin gështenjat freskta dhe të pjekura. Jo vetëm të shishme, por gështenjat kanë edhe vlera ushqyese. Këto janë 8 përfitimet shëndetësore nga gështenjat. Janë të mbushura me lëndë ushqyese, janë burimi shkëlqyer i aminoacideve, ndihmojnë në shëndetin e zemrës, kanë shumë fibra në përmbajtje. Përmirësojnë nivelin e sheqerit në gjak, ndihmojnë në humbjen e peshës, ulin inflamacionin, kanë veti potenciale antitumorale.